Por, është e interesuar ti mbyll këto kapituj Serbia, sepse ne shohim një Serbi që qëndron në mes të Rusisë dhe Bashkimit Evropian. Ka marrëdhënie të mira me Kinën, me Emiratet e Bashkuara Arabe, pra duket se Aleksandar Vučić është përgatitur për këtë ditë. Mjafton vetëm fakti që ky vend nuk do bëj progres drejt Bashkimit Evropian për ta detyruar, për të zbatuar marrëveshjen? Unë mendoj që këtu në lojë është Federata Ruse përmes Aleksandar Vulin. Aleksandar Vulin tash është shefi i shërbimit sekret të Serbisë dhe dihet botërisht që Aleksandar Vulin është dhëndër rus. Andaj ndikimi i Federatës Ruse është shumë i madh në shtetin serb dhe fuqitë e mëdha këtu janë duke bërë betejën e fundit për ta marrë Serbinë nga kthetrat e Federatës Ruse dhe për ta drejtuar drejt perëndimit. Këto probleme edhe në kaluar e ka pas Serbia në politikën e saj të jashtme dhe nuk ka ditë të rreshtohet dhe për atë arsye ka psuar dhe bombardimet e fundit të NATO-s me gabimin e tij strategjik, sepse nuk vendosi të jetë në koordinim me fuqitë e mëdha botërore që e përcaktojnë sot rendin e ri botëror. Andaj janë orvatet e fundit të shtetit serb për të dalë nga ndikimi i Federatës Ruse dhe nëse Serbia dëshiron që dhe faktikisht të jetë evropiane, sepse kujtojmë këtu fondet kryesore sot ajo i merr nga Bashkimi Evropian. Financat më të mëdha, investimet më të mëdha i merr nga Bashkimi Evropian. Investimi i fundit ishte diku 600 milionë euro për sistemin e kurullave dhe erdhi nga Bashkimi Evropian, nuk erdhi nga as nga Kina, as nga Emiratet e Bashkuara Arabe, ose as nga Federata Ruse. Andaj këtë problem e ka Serbia dhe duket që e ka orvatjet e saj të fundit për të vendosur strategjikisht se ka t'ja mbaj këto rrethona të reja geopolitike për shkak të luftës në Ukrainë. E kuptoj.